prurjet e këtij sezonit janë prurje shumë të mira që mund ta ndihmojnë skuadrën e Tiranës të shpallet kampion. Por ecuria e skuadrës duhet të jetë graduale. Jemi vetëm në 4 javët e para dhe Tirana duhet të marrë ndeshjet një dhe nga një që të fitojë kampionatin në fund. Përndryshe do të jetë e vështirë, nëse e titullojnë që sot kampione, kjo është e vështirë.